informacionet që ne u munduam merrim vesh na shtën që në të gjitha takimet që Prince Leka ka me vajzën, ai shkon me një dëshmitar me vete. Në këtë rast duhet jetë administratori i pallatit. Të paktën edhe në dëshminë e tij, kështu ka rrëfyer vetë Prince Leka, ku ka thënë se ka qenë administratori i pallatit mbretëror Syl Mul Osmane, personi që shihet edhe në këto pamje që e ka shoqëruar deri tek dhoma e vajzës 3 vjeçare, e cila momentalisht ka kaluar një gjendje virale. Kjo ka qenë arsye pse Gjergj Zaharia, baba i Elia Zaharias, ka qenë prezent duke a lënë në mirë besim vajza e tij, përsa kohë ajo ishte në punë dhe që vajzat Princi kishte lajmëruar që do shkonte të shihte vajzën. Ka qenë një vizitë rutinë, të paktën kështu është sqaruar nga ai në komisariatin numër 1, ka qenë një vizitë rutinë që i ka bërë vajzës duke të patur. Princ Leka dhe Elia Zaharia janë divorcuar, jo zyrtarisht, po janë darë. Janë në një proces divorci. Janë proces divorci. Në palat rri princi apo princesha? Në palat qëndron Elia Zaharia dhe vajza 3 vjeçare që kanë nga martesa e tyre. Princi qëndron në një banesë tjetër, kjo për shkak se është arritur një marrëveshje mes të dy palëve për të mbajtur banesën për një kohë pacaktuar derisa kjo marrëveshje të zgjidhet, pra kur të përfundojë edhe procesi i divorcit, që do thotë janë në proces të ndarjes pronave, megjithëse kjo është pronë trashëguese. Ka qenë një dakordsi nga ana e Prince Lekës për të lënë ish bashkëshorten e tij. Kjo është intervista që ne kemi pasur me ta në janar të vitit 2012 në Mosgaboj, është momenti i parë i fejesës, po mundi të dyja. Po për të sqaruar pak se si ka nisur ngjarja. Prince Leka ka qenë në pallatin mbretëror rreth orës 15:20 të ditës së martë, pra të një ditë më parë, kur është takuar fillimisht me administratorin e vilës mbretërore, dhe tek ai ka rrëfyer se i ka kërkuar llogari lidhur me një dollap i cili ndodhet në hyrje të vilës, pse ishte i hapur. Ja, kusht, është, po, pse ishte, po? Pse ishte i hapur ky dollap, pasi kjo nuk ishte pjesë e marrëveshjes, pra që sendet personale të ti apo të familjes të trashëguara të hapeshin nga ish bashkëshortja. Duke i kërkuar llogari administratorit, i ka kërkuar atij ta shoqëroj deri në ambientet e katit dytë aty ku ndodhej vajza 3 vjeçare. Në dhomën e saj, emitura ka qenë nën shoqërinë e gjyshit të saj Gjergj Zaharis, babait të Elias, i cili në momentet e parë sapo ka shquar Prinz Lekën, ka drejtuar në tek ai fjalët që nuk ishte fytyrë. Kjo është sipas dëshmisë së princit. Dëshmisë së princit. Po? Më pas ka nisur një debat verbal për shkak të prezencës të Prinz Lekës, që sipas ti është shpjeguar se lidhet edhe me lidhjen që Prinz Leka ka tashmë pas po Prinz ishte për të parë vajzën, jo vjerrin. Po, por jo kjo është mënyra se si është konceptuar nga ish vjerri, paktën ky ka qenë pretendimi që vetë Prinz Leka ka dhënë para oficerëve policisë. Po duhet pyetur edhe pala tjetër gjithsesi që jemi. Po, do dalë edhe tek ajo se çfarë kanë deklaruar pala tjetër. Pas debatit ka nisur një konfrontim fizik të paktën sipas Prinz Lekës, ku vjerri fillimisht e ka goditur atë dhe më pas me një statujë druri, cilën shfaqet dhe në video e ka goditur sërish atë. Dhe më pas, rreth 10 minuta pas i kishtë mbërritur në vilën mbretërore, në këtë ambient ka mbërritur dhe Elia Zaharia. E vënë në djeni për këtë përplasje, i ka kërkuar llogari ish bashkëshortit saj lidhur me këtë reagim që ka patur ndaj babait, pra Gjergj Zaharis, duke i kërkuar llogari se si po, është momenti që e thot vetë. Si ka mundësi që i ka goditur një zotëri 71 vjeç, ndërkohë që po të shohim ka edhe një konfrontim fizik nga ana e Elia Zaharis, për cilën më pas ai është drejtuar komisariatit të policisë. Pasi është Prinz Leka që ka shkuar i parim policisë. Prinz Leka i është drejtuar komisariatit të policisë rreth 1 orë 10 minuta pas vizitës në shtëpinë e tij ku ndodhej vajza dhe ish bashkëshortja e tij, dhe pas këtij denoncimi dhe pasi janë vënë në dini të këtij pretendimi nga ana e Prinz Lekës, nga Prinz Lekës, nga ana e uniformave blu, është bërë marrjen pyetje e Elia Zaharis dhe babait të saj Gjergj Zaharis. Pasi morën denoncimin e Prinz Lekës. Në momentin që kanë marrë në pyetje të dy personat e kallëzuar nga Prinz Leka, Elia Zaharia dhe babai i saj kanë deklaruar se janë ato pala e cilët, të cilët janë dëmtuar dhe që janë dhunuar nga Prinz Leka. Kjo ka qenë dhunë përmes fjalëve ofenduese që kanë hedhur, ka hedhur në drejtim të tyre, por dhe dhunë fizike e cila është pasqyruar si pasaj dhe është pretenduar se... Dhe policia s'ka ditur që qëndrim të mbaj midis dyja parë. Policia ka vepruar duke kërkuar për të dy dhe duke urdhëruar një akt ekspertimi, pasi Elia Zaharia ka patur pretendime për disa shenja në duar, të cilat si pasaj janë krijuar për shkak të dhunës së ushtruar nga Prinz Leka. Ky gjithmonë është pretendimi që mban Elia
Azaria në këto kushte, për të dy është urdhëruar akt ekspertimi dhe është referuar materialin në prokurorinë e Tiranës për veprën penale të dhunës në familje. Akti ekspertimit, i cili ende nuk ka një përgjigje për autoritetet, do t'i jap një tjetër dritë hetimit dhe ndoshta mund ketë edhe një rikualifikim të veprës penale. Pjesë e dosjes hetimore, krahas videos depozituar nga vetë Prince Leka, janë dhe pamje filmike që tregojnë lëvizjet hyrjet e tij në ambientet e vilës që janë marrë nga policia dhe që janë bashkuar dosjes hetimore që tashmë është referuar. Të dy janë me urdhër mbrojtje tani? Të dy janë lëshuar urdhër mbrojtje të menjëhershëm nga ana e policisë dhe ky urdhër mbrojtje. Domethënë, po ju ofruan njëri tjetrit shkelin të dy. Të dy shkelin urdhrat e mbrojtjes dhe brenda 24 orësh do të jetë prokuroria dhe gjykata më pas që do të bëjë legjitimimin e tyre, por dhe do të dalë edhe në një konkluzion paraprak se kush është dhunuar dhe në rast se janë të dy dhunuar të njëri tjetrit. Edhe sigurisht edhe administratori ka qenë në pjesë, ka dhënë dëshminë e tij, ka dhënë gjithë çfarë ka thënë. Administratori ka pohuar në fakt një pjesë të dëshmisë Prince Legës, pra faktin që e ka shoqëruar dhe që është munduar në çdo moment për të shuar jo, këtë konflikt, por ka pohuar dhe se nuk ka patur më parë asnjë episod të tillë, pra ku mes çiftit ish bashkëshortëve të ketë patur përplasje. Në momentin që nëse e dinin, në momentin që është vendosur që Zonja Azaria të qëndroj në palat dhe të mbaj vajzën, i është caktuar dhe koha, pra ka pasur të drejt, me orare, me takime, Prince Leka për vajzën? Për këtë nuk ka një informacion të plotë rreth marrëveshjes që kanë lidhur mes dyve, pra mes Elia Azaris dhe Prince Lekës, por edhe në dëshminë e ti, ai nuk ka shprehur një pretendim të tillë, paktën për faktin se Elia Azaria dhe vajza qëndrojnë në këtë banesë, por ka deklaruar se ka qenë një marrëveshje e arritur me konsensus mes të dy palëve. Deri tani, pra policia nesër pritet të ketë më shumë. Policia nesër pritet të marrë edhe direksionet e prokurorisë në bazë të akt ekspertimit që do të tregojë se shenjat e dhunës të cilat janë konstatuar tek Elia Azaria, por dhe shenjat që ka pretenduar Prince Leka, si janë shkaktuar. Video e plot nuk ka dalë merin, ë? Video e plot nuk ka dalë dhe por prokuroria dhe policia i kanë. Policia dhe prokuroria i kanë dhe krahas sa videos ka mund të ketë dalë video. Video mendohet të paktën të ketë dalë qoftë nga palët e dëmtuara, pra këto dyshime që janë të policisë, por edhe nga persona të tretë të cilët mund të kenë patur akses te kjo video. Por për këtë policia ka patur një reagim dhe ka veprime hetimore pikërisht për të mësuar dhe origjinën apo burimin e publikimit të kësaj video, e cila në fakt është edhe një cënimi etike siç ka procesi i divorcit mes dyve, është në gjykat? Është në gjykat dhe është një proces i cili ka proces ligjor. Po, është një proces gjyqësor i cili prej muajsh zgjat në gjykatën e Tiranës dhe ende nuk ka një konkluzion pra të ndarjes zyrtare të çiftit.